Gjë më bërë, zot toka si gjë. Thjesht në herë zu, edhe s'di fitojmë lojën ato, por s'ka ndonjë gjë. Ideja është e tillë, se ja thash, jo, ja thash, ja thash dhe brenda. Jo, jo, më dëgjoj sekondë. A do të diçka, Jo, vetëm një sekondë. Jo, jo, se kam Lutem. Jemi familje madhe. Familjen ti nuk e zgjedh dot, çu qëllon. Pra dhe ke shtëpia me të bo nona, baba, motra, gruaja, çon si ka i gabim. Dhe pranosh, do gjykohen të gjithë. S'jam dakord këtu. E di pse? Familja nuk mund Një minutë. Se mos Të flasësh ti për familjen është fundi o vllai. Të flasësh ti për familjen. po flasim për Ti je rënd, Ah, më, okay. ti je fundi fare, je nivel Shiko. zero. Shiko, fitorja Ti ke më e kry madhe është që ne të humbim të na lojnët. Ajo do jetë. Të flasësh ti për familjen, ti je niveli Fitorja më e madhe zero. jonë Ti je niveli zero, të mbaron. Kështu je ti. Ti je niveli zero, ti nuk flet për familjen, ti ke marru punë. Ja, këtu je ti, për këtë, këtu ke vajtur, këtu ke ardhur, këtu je ti, kaq je ti. E kupton ku je? Kaq ke bërë dhe kaq do bësh gjithmonë ti ore. Ky je ti ore. Nuk bën dot as më shumë as më pak, je zero. Po bëra Kaq. përsërit se mori vesh. Doni? Ta ndajmë këtu nga i pak? Mund të doja i tjetri. Ha banane tash. Prit, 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 mos e kapsh. Ha dhe gëzuar.